So, firstly, I should say that it's a pleasure to be back here once again in Shkodra. This is a city that I know very well, and I've been visiting very regularly over the last 4 years. Si fillim të doja të thosha që më bëhet shumë qefi që jam këtu në Shkodër. Është një qytet I cili unë e kam vizituar disa herë. I have one more year in Albania, and I look forward to coming back to Shkodra more times during that period. Qëndrimi im në Shqipëri do të vazhdojë edhe për një vit, kështu që jam besoj pozitiv që do vi sërish të vizitoj Shkodrën. And I'm here to do a number of things, including promoting our scholarship scheme, our master's scholarship scheme in the UK called Chevening. Kam ardhur këtu në këtë qytet edhe për të promovuar atë skemën tonë të programeve të bursave të Chevening që quajmë ne. And to talk to civil society, the media and the politicians here. Dhe gjithashtu për të ardhur dhe për të biseduar edhe me politikanët këtu. Now, electoral reform is of course the hot topic here in Albania. Reforma elektorale është një çështje shumë e nxehtë këtu në Shqipëri. And it's something that the UK sees as extremely important and something which needs to be got right. Dhe është diçka të cilën Britania e Madhe shikon me shumë rëndësi dhe që do donte ta shikonte të implementohej në mënyrën e duhur. I don't have a particular view about what the system should look like. Unë nuk kam një ide ose një perceptim mbase të saktë se cila do ishte mënyra e duhur për të patur implementimin e duhur të reformës. Every country has a different system. Çdo vend ka sistemet e veta specifike. And pretty much any system can be made to work properly if the political will is there. Dhe çdo sistem mund të bëhet mjaftueshëm mirë funksional nëse vullneti politik është aty. We were strong supporters of the process that led to the 5th of June agreement. Ne ishim mbështetës të fuqishëm të reformës edhe të ndryshimeve që u bën në 5 qershor, An agreement which everybody signed up to. Një marrëveshje e cila u dakordcua dhe u firmos nga të gjithë palët. And it remains the case that our view is that should not be changed. Dhe vazhdon të qëndroj fakti që mendimi jonë është që nuk duhet të ndryshojë ajo marrëveshje që u bë në 5 qershor. If there are further reforms, then they need to be done firstly in a transparent manner. Dhe nëse do kishte reforma, domethënë vazhdimsi të reformës, patjetër që do duhet të bëheshin në mënyrë sa më transparente. And secondly, in a manner which meets the principles of being as consensual as possible. Dhe në mënyrë të tillë që të jenë në përputhshmëri mbase jo vetëm me pjesën transparente, por edhe me konsensusin e duhur. And it's for the political council to continue their work to try and find something which can be agreed together. Dhe është detyrë e Këshillit Politik për të gjetur një mënyrë funksionale për ta bërë atë të funksionojë dhe të gjejë një konsensus të përbashkët. And I hope that is possible. Dhe unë shpresoj që kjo gjë të bëhet e mundur. But if it gets to the point when it isn't, then there will need to be looked at to see whether there is a way through some kind of arbitration. Por në rast se kjo gjë nuk do të ishte e mundur që të gjeni një konsensus, do të ishte mirë të gjehej një mënyrë arbitrare ose arbitrazhi ndërmjet palëve, domethënë për të gjetur këtë konsensus. But I strongly urge all parties in the political council to do everything they can to find a way through this. Po unë do të sugjeroja dhe do t'i inkurajoja të gjitha palët që të gjejnë një konsensus për ta bërë këtë gjë funksionale. And what is important is to find, whatever the system is, to find a system which can produce the best election possible next April, an election which genuinely reflects the will of the people. Dhe ajo çfarë unë do të rekomandoja është të gjendet një sistem, pavarësisht se cili është ky sistem, I cili do të funksiononte
për Shqipërinë dhe që do t'i bënte zgjedhjet e ardhshme, zgjedhjet e 25 prillit, të suksesshme, të lira dhe të ndershme. So, as a closure, I would like to ask you what would be your recommendation or your suggestion for voters in Albania on the 25th of April? Like, what should they take into consideration, especially from your experiences of coming from a country that is very much democratic and better off than Albania in that direction? So, I don't have a view on who people should vote for, but I do think they should vote. Mbase unë nuk kam një këndvështrim se cilin person ose cilën parti qytetarët shqiptarë duhet të votojnë, por jam I bindur që shqiptarët duhet të votojnë. It's a democratic responsibility, it's a democratic right to do this, and it's for everybody in this country, for all the voters, to decide who they think should be their next government. Është një detyrë dhe një përgjegjësi që votuesit shqiptar kanë ndaj vendit të tyre dhe ndaj vetes së tyre dhe besoj se ata duhet të jenë personat që vendosin se kush do t'i udhëheqin në vitet në vijim. So my message again is to say, I don't care who you vote for, but just please make sure you do vote on the 25th of April. And that's something I'll be saying, I think, a lot in the next 7 months. Okay. Dhe mbase duhet ta përsëris edhe një herë, nuk do mund të them se cilin të votojnë qytetarët shqiptar, por ajo çfarë unë dua ta them dhe do ta them disa herë deri në datën 25 prill është, ju lutem votoni sepse është shumë e rëndësishme. Mungesa një leadershipi të re, një klase të re politike, është shqetësuese për ju, po se kemi 30 vite të njëra figura. The fact that there are no new figures or no new movements in Albania, is it problematic to you? Would you see this as a problem, the fact that we have the same individuals or figures or parties running again? Well, we've had the same 3 parties in power in the UK in one way or another for 150 years, maybe longer now. Në rastin e Britanikë së Madhe, mund të them që ne kemi pasur po të njëjtat parti ose të njëjtat figura, le të themi për 150 vite tashmë. So it's quite possible to have that. You know, it doesn't have to be a new party every time. Kështu që është e mundur që kjo gjë të jetë okay, nuk është e nevojshme që të ketë një parti të re çdo herë. But of course it's for the parties to make themselves as attractive as possible to the voters. Por është shumë e rëndësishme që partitë vetë të bëjnë punë bince ose të punojnë me veten e tyre që ta bëhen atraktive dhe të tërheqin votuesit. And we shouldn't forget that the parties are ultimately there to represent the people that vote for. Dhe nuk duhet harrojmë faktin që partitë janë aty, qëllimi I tyre duhet ishte dhe janë aty për të shprehur interesin dhe zërin e qytetarëve. Ajo është detyra e tyre. Shouldn't forget, and it's important on the 25th of April that we remember, that the power is with the voter, not with the party. That way round. Dhe duhet ta mbajmë parasysh, duhet kemi parasysh që në datë 25 prill fuqia qëndron me votuesin, votuesi është ai që domethënë ka forcën dhe jo e anasjellta, jo partia. Thank you. In your opinion, what is your opinion about the justice reform in Albania? Because we've seen in the last year also the freeing or letting go of some of very criminal groups or individuals from prisons that were freed. Sure. The UK is a strong supporter of justice reform. And yesterday I went to go and visit the new head of the MBI. Britania e Madhe është një mbështetës shumë I fuqishëm I reformës në drejtësi dhe unë dje pata mundësinë të takoj edhe kryetaren e në PKH-s po. And the creation of MBI is the next step in what is a long process. Dhe krijimi I BKH-s është një hap I rëndësishëm I asaj çfarë do të jetë një proces I gjatë.
And of course we would all like this to be happening quicker. Dhe patjetër që ne të gjithë do donim që kjo gjë të ndodhte më shpejt, të ishte më shpejt. But the reality is that there is no alternative and we need to see justice reform completed. Por e vërteta është që nuk është se kemi alternativa të tjera dhe të gjithë duhet ta pranojmë që duhet të shohim reformën në drejtësi të kompletohet, të përmbushet. Ambasador, ju nuk jeni më pjesë e Bashkimit Evropian, por Shqipëria është një rrugtim të nisur shumë vite më parë. Sa shanse ka një vend me kaq shumë probleme ta ketë të shpejt integrimin evropian? Ka një zhvillim në rritje. Jemi vetë një popull që në mas duam integrimin evropian, por në vend që ecim përpara për fat keq çdo vit bëjmë hapa pas në atë plotësimin e kushteve që kërkojnë vendet e Unionit. Keni një koment për këtë? So, UK is no longer part of EU. However, Albania has been for a long time aspiring to be member of EU. Do you have an opinion of like when this might happen, and despite all the challenges and the problems that the country has, like what is your view of the future of Albania in EU? As you rightly say, of course, the UK is no longer a member of the EU. Ashtu siç ju thatë qartësisht, Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian. But we strongly support Albania's desire to become a member. Por ne mbështesim fuqimisht dëshirën edhe nevojën e Shqipërisë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. And we support the reforms that Albania is going through in order to become a member. Dhe mbështesim të gjitha reformat që Shqipëria po ndërmerr në mënyrë që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. And again, of course, we'd all like things to happen quicker. Dhe patjetër të gjithë do donim që gjërat të ndodhin më shpejt, të kishim mundësi të bëheshin më shpejt. And Albania has a lot of work to do. Dhe Shqipëria patjetër ka shumë gjëra për të bërë, ka shumë punë për të bërë. But there is nothing that is being asked of Albania that is not possible. Por asnjë nga ato që i kërkohet Shqipërisë nuk janë të mundura, domethënë nuk përbëjnë problem që s'mund të realizohen. So I'm confident that Albania can meet the requirements and continue on this journey to full membership. Unë jam konfident që Shqipëria do mundet t'i plotësoj, nëse ka patjetër vullnet, të plotësoj kriteret e kërkuara dhe të bëhet antar me karakteristika të plota. Në mbyllje, cili do ishte porosia që do vjetë një shqiptar në për 25 primin, si një shtetas britanik që ndoshta keni mundësi të nasillni përvojnë edhe të një vendi ku demokracia ka më shumë konsolidim dhe which is one of the countries that has been very well known of organized crime and trafficking, drug trafficking and everything, especially in UK and everything. What is your opinion of the money that will be brought back to the country for elections and like how will be operation? So the fight against organised crime has been one of the biggest priorities that I have had over my 4 years in Albania. Lufta ndaj krimit të organizuar ka qenë një nga prioritetet që un kam pasur, prioritetet më të mëdha që un kam pasur në këto 4 vite punë këtu. And it will definitely be a focus for my work for the next year of my time here. Dhe patjetër që do jetë në fokus të punës time edhe për vitin e ardhshëm të qëndrimit tim këtu. And during my time here, the embassy has tripled in size, and most of our new UK staff are all working with the Albanian government to fight this organised criminals. Dhe gjatë vitit të fundit, ambasada jonë është zgjeruar, është rritur në numër, dhe pjesa më e madhe e stafit britanik që po punon në Shqipëri momentalisht janë të fokusuar të gjithë për të ndërhyrë dhe për të punuar me krimin e organizuar. And that we will continue to do, both here in Albania and also in the UK. Dhe ne mendojmë se do bëjmë të njëjtën gjë qoftë këtu në Shqipëri edhe në Britani të Madhe. And a big part of what we look at is dealing with the proceeds of crime. Dhe ajo një pjesë e rëndësishme asaj që ne shohim dhe që do mundohemi të bëjmë është të merremi me procedurat e organizimit të krimit të organizuar, me procesin e krimit të organizuar. Because the only reason that anyone goes into organised crime in the first place is to make money.
Sepse siç e dim, një nga arsyet që njerëzit bëhen pjesë e krimit të organizuar ose që përfshihen me krimin e organizuar është pikërisht për të bërë para. And if we can turn off that tap, we can stop that flow of money, then we can make a significant difference in this fight. Dhe mendojmë se nëse do kishim mundësi që ta ndalonim këtë rrjedhje në një farë mënyrë të burimit të të ardhurave, atëherë edhe largimi I të rinjve apo largimi I personave do të mund të ndalohej. Zoti ambasador, ju pat që kohët e fundit fokusi është rritur sa I përket krimit, por vetë në optikën tuaj, jeni kënaqur me ato çfarë bëjmë sot, ka prodhuar reforma në drejtësi e shumë investuar nga faktori ndërkombëtar, apo jep atë kujtin e duhur sepse ka shumë skepticizëm, kemi parë kohët e fundit madje edhe virimin e shumë bandave të rrezikshme kriminale që operojnë në territorin e Shqipërisë. So there have been some improvements in justice. Do you think that, despite all the problems that they have had, like, do you think that this type of relationship that they are evolving now before elections, like this setup that the government and the institution of the president has, will affect the elections? So the president has a clear constitutional role. Presidenti ka një rol të rëndësishëm dhe të qartë kushtetues. And he sees that and acts upon that in the way that he feels best done. Dhe ai vepron mbi atë çfarë mendon se është gjëja më e duhur dhe e drejtë për të bërë në lidhje me kushtetutën. And I think it would not be right for me as a foreign ambassador to comment upon the actions of the president of this country. Dhe nuk mendoj se do të ishte vendi I duhur ose e duhur për mua që të komentoj mbi rolin e presidentit. Ka disa kërkesa të reja ose një ngërsh politik në Këshillin politik. Si shihni të zhvillimet e fundit? Gjithë kërkojnë konsensusin, por në shumë palët po shkojnë deri në përplasje. There is a deadlock in the political council right now, so everybody is looking forward to a consensus. However, it's obvious that they are not finding a consensus and most probably won't be able to find one. How do you see it? So as I've said already, I think it's incredibly important that the political council continues its work to try and find a consensus. Ashtu siç e përmenda edhe pak më parë, mendoj se është me mjaft rëndësi që Këshilli Politik të vazhdojë punën e vet, të vazhdojë të operojë. If it cannot, then we will have to look at what possible routes of arbitration are available. Dhe nëse kjo gjë nuk do të ishte e mundur, atëherë na duhet të shohim mënyra arbitrimi të duhura për të zgjidhur këtë lloj ngërçi që ju përmendët. But I don't think we are quite there at this moment. Por në mendimin tim nuk jemi akoma në atë stad për momentin. Ambasadori, keni ardhur në Shkodër, në drejt vendit të ndoshta janë bazat e krimit të organizuar në Angli, shumë të ri, e bajnë të ardhme në kryetet të Anglisë dhe I patrohen në krimin organizuar. Ato para po investohen edhe në Shqipëri dhe ndoshta edhe në politikë. Keni menduar se si mund të frenohet ky trend të vjedhje të drejtës? Okay. Mr. Ambassador, you are... Apo do t'i besoni për vetëm monitorimin që bën OSBE dhe organizmat e tjera të specializuara në procesin zgjellor? So when saying that they will intensify monitoring, you mean also monitoring that will come from your own countries, or is it mainly will be leaving to the OSCE monitoring that usually happens in the country? In previous elections, there have been three types of monitoring here. There's been the election monitoring run by ODIHR. Në vitet e kaluara ka pasur 3 forma monitorimi në vend, ka qenë monitorimi që bëhet nga SBE ODIHR-i, which the UK has been part of. Që Britania e Madhe ka qenë pjesë e këtij lloji monitorimi. And of course, at the last local elections, the head of the monitoring organisation from ODIHR was British. Në zgjedhjet e fundit lokale, monitoruesi kryesor ose kryetari I monitorimit, le të themi, ka qenë një britanik.
There's also domestic monitoring, which I think is incredibly important. Nobody knows this country better than Albanians themselves. Patjetër që është monitorimi vendor ose lokal, I cili bëhet nga monitorues të cilët jetojnë këtu, dhe në mendimin tim s'ka monitorim më të mirë se sa ai që bëhet nga njerëzit që e njohin terrenin, njohin situatën në vend. And the third way is monitoring, which is done by the embassies themselves. Dhe monitorimi I tretë është monitorimi që bëhet nga ambasadat vetë. And we always put teams out into the field on election days to do our own monitoring, and we will certainly do that again this time. Dhe ne gjithmonë kemi angazhuar stafin ton që të bëhet pjesë e monitorimit në ditën e zgjedhjeve dhe patjetër që do bëjmë të njëjtën gjë edhe këtë herë. Zoti ambasador, kemi parë që ditët e fundit ka një tensionim ose rikthim të gjuhës së ashpër të presidentit të Republikës përballë mazhorancës. Nuk kemi vetëm një përplasje mazhorancë opozit, por edhe një përplasje presidencë mazhorancë. Mund të ndikojë kjo në zgjedhjet e 25 prillit dhe është sipas jush në vendin e duhur dhe në gjuhën e duhur institucioni presidentit? In the last days, we've seen the president having a harsher language to the government and being more antagonistic. Dhe me rëndësi për ne. Sa shanse kanë sa të ketë zgjedhje të tjera të ndershme në një kohë kur përveç se situata politike është e tensionuar, ka indicie që sërish krimi organizuar po vepron dhe ka nisur tentativa për të qenë I fortë në këtë zgjedhje, në diktimin e rezultatit të tyre. So what are the chances for the upcoming elections to be free and fair ones, not only on the political side, but also taking into consideration that the organized crime is already being strongly felt involved in this pre-election stage? I believe that if the political will is there on all sides, then Albania can have a free and fair election and an election which delivers the will of the people. Unë besoj realisht që nëse do të ekzistonte vullneti politik, nëse vullneti politik është aty, Shqipëria do të mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kjo është një gjë që mund të arrihet. The UK government works very closely with the Albanian government to fight organised crime. Qeveria britanike punon ngushtësisht me shtetin shqiptar në mënyrë të tillë për të parandaluar dhe për të luftuar krimin e organizuar. And we will continue to work hard at that in the months leading up to the election. Dhe mendojmë dhe do të punojmë realisht akoma më fuqishëm në muajt që vinë, sidomos duke pasur parasysh zgjedhjet e ardhshme. And we will also work with the international community to ensure that we can get the best observation missions possible for next April's election. Gjithashtu do të vazhdojmë edhe bashkëpunimet do të jenë akoma më të ngushta me palët ndërkombëtare në mënyrë që të kemi një monitorim më të mirë të zgjedhjeve të ardhshme dhe observim më të mirë të tyre. Kur thoni do të intensifikoni punën për monitorim, do të vinë grupe të caktuara europian, por në vend që ecin përpara për fat keq çdo vit bëjmë hapa pas në Të tjera dhe të gjithë duhet ta pranojmë që duhet të shohim reformën në drejtësi të kompletohet, të përmbushet. Shumë vite më parë, sa shanse ka një vend me kaq shumë probleme ta ketë të shpejti? If the political will is there on all sides, then Albania can have a free and fair election and an election which delivers the will of the people. Unë besoj realisht që nëse do të ekzistonte vullneti politik, nëse vullneti politik është aty, Shqipëria do të mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kjo është një gjë që nuk arrihet. The UK government works very closely with the Albanian government to fight organised crime. Qeveria britanike punon ngushtësisht me shtetin shqiptar në mënyrë të tillë për të parandaluar dhe për të luftuar krimin e organizuar. And we will continue to work hard at that